Përshëndetje. Në fakt nuk duhet të ishte një risi vizita e Melonit në Shqipëri. E kanë vizituar më përpara edhe president dhe kryeministra të tjerë Shqipërinë në 32 vitet e demokracisë dhe kanë qenë figura dhe personalitete të rëndësishme të botës italiane. Por Meloni ka një veçori. Së pari, qeverisje Melonit është një qeverisje e vërtet, e djatht, e Italisë. Është pasarse e fashizve dhe këta jo nuk e fsheh, ka trashëguar kulturën e tyre dhe elektoratin e tyre. Ka një lloj ringjallje të kulturës djathtë të vërtet të djathtë italiane. Nuk duhet harojmë që ka qenë drejtuar nga Demokracia Kristiane, një parti e qendrës së djathtë, po që shpesh herë rrëshiste majtas në vitet e luftës së ftohtë Italia. Kuptohet që është në vëzhgimin amerikan, sepse është gjithmonë frika e ndonjë çudie që mund të ndodhë, por Meloni është treguar e kujdesme. Por nuk duhet harojmë që Meloni po tenton të bëjë një politikë të jashtme agresive, sidomos në mes dhe natyrisht nuk ka se si të shmanget Shqipëria. Dua të kujtoj që përpara Melonit kanë qenë dy figura të rëndësishme politike që kanë tentuar të bëjnë këtë. I pari ka qenë Giovanni Gronchi, presidenti i Italisë nga viti 58 deri në vitin 62, që tentoi të bënte një politikë të jashtme, një politikë të jashtme agresive, ndoshta jo të atë të Mussolinit që e cilësonte me zeun me termin romak Mare Nostrum, por që gjithsesi të ishte një politikë që të shtrinte influencën italiane në kolonitë dikurshme, por edhe më gjërë. Me nxitjen e francezëve, kjo politikë e tij u frenua nga amerikanët, të cilët i treguan nëpërmjet udhëheqësve të partive kryesore që ishin atko në qeverisje që Italia nuk duhet të kishte oreks për të shtrirë mëtej se sa këmbët e çizmes. Pra nuk duhet të kalonte çizmen më tepër se sa kishte jorgani, nëse do perifrazojmë një fjalë të urtë popullore shqiptare. I dyti që tentoi të bënte këtë politik ishte Bettino Craxi. Dhe neve e dim se si përfundoi çështja Craxi. Në fakt nuk kishte një përplasje e drejtë për drejtë e Craxit për shkak të ambicieve të tij për të ushtrirë në MSDH, në pelgun e MSDH-s, por kishte lidhje me marrëdhëniet e tij me amerikanët, me pavarësinë, me një lloj autoriteti që ai tregoi dhe kjo bëri që Craxi mbas përplasjes midis trupave amerikane, Delta Force dhe karabinierëve në bazën e Sirgonelës në Sicili për çështjen e Abu Abazit që amerikanët donin ta merrnin, ndërsa karabinierët nuk e lanë për mos prishur një pakt që ishte bërë më përpara për evakuimin e tij, por një histori më vete kjo. Amerikanët nuk i harruan këtë Craxit dhe nga kjo pasaj erdhi manipulite që shkatroi gjithë klasën drejtuese italiane të viteve të luftës së ftohtë. Më tutje patëm një përpjekje të ndrojtur të Berlusconit, sidomos për të shtrirë në Libi, por aty u nxor jashtë nga Franca. Madje humbi edhe ato që kishte fituar dikur, le themi me një diplomaci mbas hapi Italia me hapa të vegjël milimetrik. U humbën duke u futur, duke rrëzuar Gaddafin dhe sot në Libi e bëjnë ligjin rusët, turqit dhe francezët, por Italia ka dalë jashtë loja. Kështu që Meloni po përpiqet që t'i japë vendit të saj një dimension tjetër dhe kjo është edhe qëllimi vizitës në Shqipëri. Natyrisht që edhe më përpara Meloni ka tentuar dhe neve kemi vizitën e saj në Vlorë në momentin që Shqipëria po përplasej me Greqinë për çështjen Beleri. Vizita e Melonit nuk ishte thjesht një vizitë për t'u larë në ujrat e Vlorës dhe Timanës, po për të treguar që Shqipëria është zonë e interesave të saj. Tashti e ka bërë me vedije, apo me pavedije, sepse me Dinakri Rama e futi në këtë vale. Kjo nuk dihet, s'ka për të ditur, sepse janë edhe veprime që nuk shkruhen kur,
ka prej atyre naive që thonë jo, e ka bërë, ja ka hedhur Rama, por në fakt nuk mendoj se është kjo pasi Meloni ka interesa në Shqipëri. E tillë është edhe çështja e kampit që do havet për refugjatët me një periudhë disa vjeçare, nuk mendoj që është shumë e rëndësishme, më tepër se sa një përplasje për çështjen e kampit, a do na mbesin zezakët këtu, a do na ikin zezakët, apo e ka mirë Meloni, a se ka mirë Meloni, është një përplasje e Melonit në politikën e brëndshme italiane, me të majtën italiane, e cila i ka humbur komplet kaosun, i ka humbur si sëpata pa bisht në kaosat që mbron, duke filluar nga LGBTQ-t e derit e të drejtat e punëtore, nuk di çat kapi më parë, ndërsa Meloni është më e qartë. Është edhe një mënyrë për të treguar që Shqipëria është një zonë e interesave italiane, dhe kjo natyrisht që i shërben kjo vizitë. Madje, mund të thuhet që edhe është qëllimi kësaj vizite. Kemi pra disa lëvizje të cilat e bëjnë vërtet Shqipërinë një zonë djelse. Të shi duke kapur pak edhe ato të raj treshit, kemi një loj gazetaria budalache kur thuhet që zgarbi do t'i jepe i leje për hotel. E pse mos i jepe i leje për hotel? Kuj duhet t'i jepe leje për hotel? Për mirë si adham zgarbit, po mos i jepe t'i iksit, për qa do t'a lëmë, tokë shkullotet baktit. Aq më tepër, zgarbi që është një figurë rëndësishme, jo vetëm e politikës, po e kulturës italiane. Ka ardhur një ministër i Melonit edhe ka bërë lobbying, ka ardhur Dalema ka bërë lobbying, po e dini ku që janë këtam? Janë njerëz që bëjnë politikë në Europës, po që ta bëjnë, t'ja lëmë Fred Bellerit, t'a bëjnë lobbyingun, në Athinë. Kjo pra është politika, në qofë se do t'a ndjelë është tjetëmi, duhet t'a bësh të interesuar, t'ja bësh interesa. Fati jo, në jemi vëndi vogël, fati tyri janë fuqie mave, na diktojnë, po të paktën më mirë të vinë italianët, sësa mund na bjen nesër teknologji, mund na bjen një mënyrë ndërtimi sësa na vinë dikush tjetër që s'ja ka haberin, apo presim të na vinë nga Eritrea, apo nga Egjypti, kë presim të na vinë. Që naturisht që politika e Melonit është një politikë agresive. Shpresoj që ta vazhdoj dhe mos marri mend të e sovranistëve shqiptar, të cilët në fakt janë vetëm hajdut. Si gjithmonë ju rikujtoj të bëni pjesë në kanaleve tona në YouTube, Dritare të Vëdhërudina Xhunga, dhe të lini komentin tuaj. Ju falenderoj.